أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، gjithë hamdi, falënderimet dhe lavdia e plotit të kanë të madhit Allah fuqi plot, salate, salame, i dërgojmë me të dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Të ndëruar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun të baraka wa ta'ala që edhe këtë takim i radhës tjetë prej veprave tona të mira, të cilat Allahu të baraka wa ta'ala do të na i pranoj, e këto vepra të mira me mirësit dhe me shirin Allahut do të jenë faqe bardhësi e shpëtim në të dy botët për gjithë ne. Kemi ardhë tek, po themi kështu, ato tek ajo pjesa e fundit e rrethimit që ka të bëj me Ibrahimin a.s. dhe familjen e ti. Javën që kaloj, kemi ardhë tek ai momenti kur Allahu të baraka wa ta'ala në përmjet një ëndreje kërkon nga Ibrahimi a.s. që ta bën kurban të birin e ti Ismailin dhe e kënë historien parasysh dhe ashtu ndodhë. Pastaj, kur Ibrahimi a.s. e lën Hajerën dhe Ismailin në Mekë, në atë vend të pa banuar, në atë vend pa njerëz, në atë vend pa ujë, në atë vend pa kushtet e jetesës, mirë po Allahu ashtu e kishte porositur dhe kur kupton Hajerja, ndërsa Ismaili ishte fëmi djepi, kërë kuptonë se ajo është urdhri Allahot, atëherë ajo e pranon në qëtësi urdhën e Allahot, dhe thotë Allah nuk du të na humbë, dhe ashtu ndodhe, pastaj ajo storia se si shpërthen burimi i zemzemit, kur Gjibrili a.s. prej qelit vjen, në tokën e bekuar në Mekë, pranë qabës, dhe e qëtësën Hajerën e cila kishte një histeri, kishte një trishtim dhe një panik të madhe se ju kishte hargjitur uji dhe e shehte vdekjen në sytë e sabis së saj. Dhe vjen Gjibrili a.s. e qëtësan dhe i tregon se qëtësohu, largoje paniken se Allahu ty dhe fëmijën tënë të ka zgjedh që ju t'jeni në fëqinjësi pranë shtëpisë e Allahut në Mekë. Dhe ashtu ndodhi dhe pastaj kur erdhen ata njerëzit aty pari, kur e kuptun se ka ujë dhe Hajerja u ajepi të drejten me marë ata prej ujit, po në kompenzim u a kërkoj ushqimin e kështu më radhë. Pasi urit Ismaili, një kabile e njohur prej Jemenit, kabilja apo familja apo fisi si dush thuj, edhe pse ka dallime mes këtyre trijave, familja ka dallim prej fisit, familja vjen prej një fisi, po ashtu fisi ka dallim prej kabilës, po i përdori këto shprehje e njohur me emrin Gjurhum, të cilët e kishin admiru dhe kishin shprehur një simpati të madhe ndaj Ismailit a.s. e sidomos kur e kuptun se Ismaili e kaloi me sukses provimin Allahu kur kërkoi me bo kurban Ismailin nga Ibrahimi dëbirin e ti. Jurit nami, jurit emni, autoriteti dhe ky fisi e menit Gjurhum i ofrun masi urit Ismaili një vajz dhe thanë për të bëjmë dhondër me e martu. Dhe ashtu ndodhi, e pranoj Ismaili dhe nanave të Hajerja dhe u martua me një vajz të bukur, të mirë prej fisit Gjurhum Jemenas, Tjemenit. Nuk kalen shumë kohë, nuk mujten edhe me i përjetu dit e gzimit dasmes e të martesës, Allah o fuqi plot e sprovoj Hajerin me një smundje dhe në momenti Hajerja me shkuta Allahu dhe kaloj për jetës se kësaj bote. Dhe kjo është momenti i parë në historinë e Mekës kur vdes gruja dhe banorja e parë e Mekës
vdes gruaja e parë në këtë botë e cila kishte pi ujin e zemzemit. Kjo ishte Hajerja, gruaja e Ibrahimit a.s., nana e pejgamberit Ismail a.s. Dhe Ismaili ishte i zgjedhuri i Allahut, Allahu më pas e zgjodhi edhe këtë dhe e nderoj me kurorën e pejgamberllokut dhe ishte pejgamberi Allahut mbas Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Ibrahimi alayhi salam ishte në Palestinë në këtë botë, në këtë momente. E kishte lënë Haxherën edhe Ismailin në Mekë, apo në cilin qytet që ka pas ndryshe emnin Mekja? Bekë, ashtu si kur na përmend Kurani. Dhe Ibrahimi a.s. nuk kishte informatën që i ka vdek gruaja e dytë Haxherja, se gruaja e parë ishte Sara, me të cilin ende Allah nuk i kishte falë fëmi. Do të kanë edhe një kohë, kur mbrin diku në moshën 80 vjeçare, Ibrahimi a.s. vjen meleku e përgëzon me një evlad me dëbirin e ti, Ishakun. Ibrahimi a.s. vjen një ditë Mekë, me vizitu djalin e ti, dhe nusja e ti nuk e din se ky është baba i burrit, vjehri. Dhe Ibrahimi a.s. sikur na tregon Imam Buhariu në hadithin e vërtetë të cilën e transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, e pyet si po kaloni, si keni hallët, dhe ajo fillon mu anku, fillon mu anku për kushtet e vështira, dhe në fund Ibrahimi a.s. i thot, kur të vjen buri, ja përcjell një selam. Del Ibrahimi prej shtëpis, dikur në akşam, si kur me thonë, vjen Ismaili, dhe gruja vet i thot, ke një plak, erë na vizitoj, i ofrova pak uj, na pyti si për jetoni, si për kaloni, si keni kushtet, si keni halët. Ismaili a.s. thot, ala ndë një porosi? Gruja Ismaili thot, po, naam, emërani en akra u alejke selam, o je kul, gajir, atabet, babek. Tha po, tha, malani selam, tha dhe në porosit, i tha me të thonë, porosit e burin tëndë, kur vjen të shpia, leta ndron pragun e derës shtëpisë. Atëherë Ismaili a.s. e kuptoj, sa ajo është baba i vetë, tha ajo është baba im, Ibrahimi a.s. tha dhe pragu i derës së shtëpisë je ti, nga kjo moment unë me ty duat të divorcohëm. Dhe divorcohët. Është interesant, këtu dua të ndalem të këdy momente. Momente i parë, që është më rëndësime në nënvizu, që e marim mësim ne nga kjo shtëpi e pejgamberve të Allahut, ne si musliman që jemi, duhet të synojmë që familjet dhe shtëpit tona t'i ndërtojmë dhe t'i ngrisim mbi modelin e familjeve të pejgamberve të Allahut. Familjet më model, familjet më shëmbullore, familjet më të përkryera, familjet më marifet, familjet më vipa, janë familjet e pejgamberve të Allahut. Prandaj ato familje për ne duhet të jenë model, duhet të jenë frymëzim se si ne do ta ndërtojmë dhe do ta ngritim jetën tonë familjare brenda gjirit familjar, familjen e ngushtë. Mësimi i parë që e marrim nga kjo histori, ka shumë mësime, po e kemi shumë material para vetit, është se nuk ju ka hije shtëpijave dhe familjeve të pejgamberve të Allahut që në ato shtëpi të ketë antar të atyre familjeve të cilët paraqesin ankesat pa arsyshme apo kërkojnë jetë luksoze. Kjo është mësimi i parë që ne duhet ta marrim.
Kur e kanë vetë Aishën radiallahu anha, nanën tonë, nanën e besimtarëve, grunë e pejgamberit alayhis salam, cili ka qenë ushqimi standard i pejgamberit dhe familjes tij? Aisha radiallahu anha ka thonë, ushqimi standard i joni kanë qenë hurmat, uji dhe qumshti. Hurmat, uji dhe qumshti. Kur e kanë pyet, a keni hongër mish të kuq? Thot, ka ndodhë një herë brenda tre muajve e kemi ndezur zjarin. Me pjek apo me zi, mish. Një herë brenda tre muajve. Prandaj, edhe kur gruaja e Ismailit dhe e reja, nusja e Ibrahimit, është anku për kushtet e vështira, sa ajo si ka dit, edhe në fund gja kalon emanetin, kur të vjen buri, thuj, ka urdhnu me ndru pragun e derës së shtëpis. A i thot ti e pragu e derës së shtëpis edhe divërcohet. Dhe mësimi dytë që marim nga kjo ngjarje, nga kjo familje bekuar, nga familja bekuar e Ismailit a.s. është se Ismail a.s. si kur të gjithë pejgamberët e Allahut, para dhe pas ti nuk kanë kundërshtu dhe nuk kanë polemizu asnjëherë kur ka ardhur urdhri i Allahut te barekuta dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne që ne edhe këtu të frymëzohemi dhe të kemi shëmbulltyr. Sikur na thot Kurani, nuk i ka hi dhe nuk i takon besimtarit dhe besimtarës kur të vijë urdhri i Allahut ata të zgjedhin me marr apo mos me marr, me respektu apo mos me respektu. Kjo nuk i takon dhe nuk i ka hije karakterit, personalitetit dhe mendësisë së besimtarit, respektivisht besimtarës. Kur vije urdhri i Allahut, urdhri i Allahut duhet të zbatohet. Nuk shkun shumë javë, Ismaili u martu me një vajzë tjetër, me një nusë tjetër, dhe erdhë Ibrahimi a.s. prapë me vizitu dhe nusja e dytë, nusja e rejë, nuk e dinte se kjo është vjehri Isai, pejgamberi Allahut Ibrahimi, baba Ismailit. Dhe ai prapë pyetjet e njëjta, si jeni, si keni halët, si pojetoni, që shë keni i darën, me këto fjallë tonat, poplit tonë. Ajo i thotë, nahnu bi khejrin wasi'a, elhamdulillah, si me thona, gjithë sa të mirët e zotit i kemi, me bullok. Edhe ka falendru Allahun, atëherë Ibrahimi a.s. është qetësu, e ka kuptu që kjo është një gru, e denje një gru meritore për me qenë gruja një pejgamberit Allahut, një besimtarit, dhe i thët Ibrahimi a.s. është interesant për i përmendit disa detaje, paragrafe nga hadithi Bukhariut, i thët me ta'amukum, interesant jonë që to në nënvizoni, i thët, qënë është ushqimi standardi juj? Kalet el lahmu. I thot, zakonisht hajmë mish. Kalet fëmë e sharabukum. I thot, e qka përdojni me pi, qka pini? Kalet il ma, thot uj. Sin uj? Zemzemit. Kalet Allahume barik lehum fil lahmi wal me. Atër Ibrahimi a.s. bëndoha, thot, o Allah, bekoj në mishin e tëre edhe në ujin e tëre. Këto të thonë këto dy produkte kanë qenë ushqimi që i kanë përdor. Dhe thot pejgamberi sa, ti tash shiqani çfarë komenti ka bëu Muhamedi alayhis salatu wasalam mas kësaj duaje dhe këtij komenti. Wa lam yakul lahum yawmaydhin hab. Fat ad nat bot nat ko nuk u kon i njohur as gruni e as elbi as misri, ti dush më atë sekond. ولو كان لهم حب دعا لهم فيه. Sikur të ishte i njohur elbi ose gruni ose Misri, kish më lut Ibrahimi edhe për atë lloj produkti, po i ka përmend vetëm dy produkte, dy lloje të ushqimit, ujin edhe mishin. Pastaj i thot Ibrahimi, kur të vjen burri yt, fa idha jaa zawjuka faqri'i alayhi salam wa murihi yathbut 'atabat babihi. A kur të vjen burri, bani selam, të ka porosit taj plaku, ruaje edhe maje mirë pragun e shtëpis. E përshëndet, e falenderon, largohet Ibrahimi alayhis salam prej shtëpis djalit, në këtë rast prej nusës së ti,
Dhe kur vjen Ismaili, i thot, po, si kalove mirë, thot, erë një plak, kështu, ne, e tërgon biseden, thot, a kish porosi? Tha, po, ka porosi, tha, porosit, i bëni selam burit, letarun mirë, edhe let kujdeset për pragun e shtepis, sa pragu e shtepis e ti, tha, i ka qenë baba im, është pejgamberi Allahot, Ibrahimi, a.s. Dhe, kalojnë ditët, kalojnë javë muj, tash është interesantë me përmendë dhe një informatë që në ka të regu pejgamberi ju në a.s. për Ismailin a.s. Ismaili a.s. është i pari, ndoshta, i cili e ka përdor shtizën apo shigjetën për gjueti. I pari që e ka përdor shtizën ose shigjetën për gjueti. Kam ledhë do druj prej pemve në mek, pak, shumë pak pem ka pas, edhe sot ka pak, dhe Allah e ka frymzu me përgatit shigjeta, apo shtiza, thot pejgamberi sa, wa kena sallallahu aleyhi sallam, ramia, pejgamberi aleyhi sallam, Muhammedi aleyhi sallam, thot për Ismailin, thot ka qenë, gjyëtari zoti, edhe e ka qëllu shajin, o kon i sakt, në shajin, që e ka marrë dhe shumë, i shkath, edhe kë hadith, edhe kjo ngjarje është tek Imam Buhariu, ashtu sikurse na ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe gjithmonë kur vinte Ibrahimi alayhi salam në Mekë, duheshin shumë si baba me dëbirin e tij, si baba me evladin, përqafoheshin, çmalleshin, dhe një moment, në një vizit, kër erdi Ibrahimi a.s. në Mekë, krejt të vizitat e Ibrahimit a.s. për pas që kanë qenë vizita njërzore, familjare, këto në të njëtën kohë kanë qenë edhe vizita me mision. Me ka, sare ka ardhë Ibrahimi, ka ardhë me nga një detyr. Si kur erdhë herën e parë për sonte që po flasim, i të regoj më u divorcu me grune parë, grune dytë me mbajtë, tash i erdi me një kërkes, i tha, ja Ismail, inna Allahe emërëni be emër, i tha, o Ismail, Allahum ka urdhruem, ka porosit, me e kry një pun. Ismail a.s. i tha, fasna ma emërë ka rabbuk. O baba im tha, dhe pra, edhe qenë vend urdhën e Allahut, e unë do t'jem argatit, unë do t'jem bështetësit, unë do t'ndihmaj. Dhe kësaj radhe, Allahu të baraka wa ta'ala, si kur nga të regon Imam Bukhariu prap në hadithin e vërtet, e kishte porosit, fa inna Allaha amarani, an abni ha huna bejta. Ibrahimi thot Ismailit, Allahu ka porosit, këtu me ngrit temelet e qabes, shpis. Kjo është tash detyra jon e radhës. Atëre, ata ju përvishën punës, edhe tërkohën babë e birë me ata gurë që kanë hek keq me i gjetë e me ingrit temelit e qabes mu pa si për toke, se kemi kalzu javën e kalume për shkakte kushteve atmosferike, për shkakte një kohës të gjatë mija vite, vërshimet që kanë ndodhë, rëra e shkretinës erat, gati sa që nuk është rafshu temelet e qabës. Dhe ato temele, apo mbi ato temele, Ibrahimi me Ismaili i kanë ngritur muret e qabës, dhe tërë kohën duke e ndërtu dhe duke i ngritur ato temele dhe muret e qabës, edhe Ibrahimi dhe Ismaili luteshin me këto fjalë, Rabbena të qabbel minna, innaka antes samiul alim, o Zotë jynë, pranoje prej neve këtë punë, këtë vepër, këtë kontribut, ti e o Zotë jynë, a i cili dëgjën edhe din gjithë gjë, këto jynë edhe ajetet të cilat ne i ledzojmë në surën Bakare, edhe në gjarjen në konfirmon Imam Bukhariu. Mirë, këtu është interesant me përmend
para se të përmendim atë misionin kryesor. Ky urdhë i Allahut për mi ngrit muret mbi temelet e Qabës, ky është urdhë i Allahut shumë i rëndësishëm. Po jashtë a kësaj, ka edhe një mision shumë të rëndësishëm që Ibrahimi me Ismailin e kanë kry me këtë tërkohën. Po para kësaj, më lejoni të përmendi si ka qenë forma e jashtme e Qabës kër e kanë ndërtu Ibrahimi me Ismailin kër i kanë ngrit. Si kur shkronja D për me pas parasyshju, shkronja D, keni në gjuhën tonë, si me thonë tash se qështu, më falem ni, se tash e kam kamerën, e dini, a ka qëtu D? Qëtu s'pas ka D, s'na qëllaj D, hajri shala. D, apo? Dhe më thonë, vje e drejt, vertikale, pas ta i shkronja D e kipa, e ka një farë lëj harku, dhe më thonë, ashtu ka qenë forma e Qabës. Jo që kusht, jo si kur se është sot forma e Qabës, po themi katrore, po themi katrore. Dhe është interesant për ju, me i nënvizu, edhe disa informacione. Masi i kanë ngrit muret, masi i kanë ngrit muret, mbi ato temele, dhe ju e dini, kemi thonë temelet, i kanë vendosë në altë të panë to, kush? Me lekt. Atër Ibrahimi a.s. e ka vendosë gurin e zi, deri atër e gurin e zi së konë. Gurin e zi ka zbrit në tokë prej prej gjennetit. Fa wadha ahu fi zawiya shimaliya sharqiyya min al-Ka'ba. Pozicionin ku e ka vendosur gurin e zi është pozicioni në pjesën veri lindore të Qabës. Aty ku është sot pozicioni i gurit të zi, kush e ka pa live apo edhe mundeni më pa. Wa wadha lil-Ka'bati baban. I ka edhe Qabja, në atë formë që ka pas, i ka pas dy dyrë. Dhe një derë e ka vendos nga ana veriore, afër gurit, pozicionit ku e ka vendos gurin e zi, wa baben ju kabiluhu fil gjihel gjunubie, ndërsa derën tjetër e ka vendos për balsaj në anën jugore, aty ku sot njihet, sikur Ruknul Jemani, Kandi Jemanit. Nëse dikush o kona tje nuk e din cilë o ruk në ljemani, aty kur vim taj pozicioni ku sunet me ledzu doan, Rabbena etina fi dunja hasenetan, o fi l'akhirati hasenetan, o kina adhaben nar. Shumë interesant. Edhe forma, kër e kanë ndërtu, kër e kanë ngritë muret, nuk ka pas kulm, Qabja, nuk i kanë ndërtu kulm. Pra to thashe ka pas formën dë, apo, qaj harku. Dhe kanë fillu me bot tavaf, rrëth Qabes, Ibrahimi dhe Ismaili, dhe tërkohëm, ka qenë, si me thonë, hajde po themi, brejnë nga e tyre, a ka me pranu Allah o këtë vepër, Rabbena të kabel minna, Allah bona kabul, ja Rabbi, Allah bona kabul, Allah pranona neve këtë kontribut që ne e bom për shpinë tonë dhe o zotë jënë, inë në këntë të semjul alim, ti dhe gjënë edhe din, gjë gjë. E tash po vim taj momenti shumë i rëndësishëm, misioni Ibrahimit dhe Ismailit, misioni Ibrahimit dhe Ismailit ka qenë njerëzit me i vetëdisu në besimin e drejt në Allahun një, edhe me ja u largu të gjitha dilemat, të dyshimet, të bindit, të gabura që kanë të bëjnë me shirkun dhe i dhujtarin. Përndaj Allah dhul gjelal në surën Bakara që ka thot, wa ahidina ila Ibrahima wa Ismail, kërkum zëtim, kërkuam zëtim pre Ibrahimit dhe Ismailit, në të hira bejti e lit taifin, ta pastrojnë shtepin, Qabën, prej idhujve, prej shirkut, prej putave, se krit njërzit për rreth, doja ma heret, e në këthy, Ibrahimi a.s. lojloj, milete ka po. Familja vetë ma dje ka qenë e devijuar në besimet e gabuara me idhuj, apo? Ma dje thuet edhe prindi i tina Azeri ka qenë një për i mishtrëve më të mirë që ka ndërtu idhuj treshëm. U taku me atë atyrë që kanë mendu që yjet e djeli e hana janë zotra. Apo, pastaj zjarë potistat, një grup tjetër që kanë besu se zjari është zot, e kështu më radhë. Është interesant, u ahidina ila Ibrahim dhe Ismail, kemi marë zotim për Ibrahimit dhe Ismailit, në tahira bejti, me pastru shtëpina Allahot, për idhujve, për shirkut, lë taifin,
për me qenë shtëpia Allahut qabja e pasër për ata që dojnë me bëtë tawaf, wal akifin, ata që dojnë me bëjë badet, wal sujudë që dojnë me i bëjë sejde, Allahut të barëk wa ta'ala. Prandaj është kjo moment shumë më rëndësi, dhe më thonë, prandaj e nënvizova, kjo është misioni më i rëndësishëm, që Allahut të barëk wa ta'ala, gjatë tër kohës, e ka obligu Ibrahimin, e pastaj Ismaili ka mësu prej babës vetë, pe mësu si ti prej Ibrahimin, dhe kjo ka qenë detyra tërë. Masi e ndërtojnë qapën, Allahu të barëk wa ta'ala kërkon edhe një urdhër tjetër për Ibrahimit a.s. Dhe i thotë Ibrahimit a.s. Thiri njerëzit për haqë. Është interesant edhe këto me përmend. Po krejt të hadithe këtëm kalinthi për i marin për ndryshe në gjuhën Shqipe këthaunit e Bukharia dhe jënë hadithet gjata të bukra me i ledzu këtë storje. Ibrahimi a.s. thotë ja Allah, që shme i thirë njerëzit të ne? Kush më dinë, më unë më i më thirë që ta njerë që më dinë. Allahu thëtë, o edhin, thin nësi bil haqë, thiri njerëzit ma në haqë. Subhanallah, thëtë pejgamberi a.s. Këtë ashtë ndonë një mërkulli, kër i ka thiri Ibrahimi a.s. njerëzit, këtë ka pas njerëz në dunja, Allahu e ka mundësu me e dëgju thirin e Ibrahimit a.s. Për nga edhe ju kërë shkanin qabe i përgjigjeni asaj thirjes të Ibrahimit a.s. Je tu këri gjallën, ledhvin bura e gra, wa ala kulli dhamirin je ti kemin kulli faujgjën amik, vin grupe e njerës, grupe të maja, grupe të voga, vin prej viseve të larë këta. Bab gjyshët e juj, para vitit 1900, që tu kur dalim ka gjamia, ka kjo ona këtona, ka qenë rëzajtare, si të delni, shpija e parë që tu, që kjo shpija e parë, në djathë, që e ka një parking, është një rrugovës, i shtupeqit, një kastrat që e ka ble, një babgjush i tina, Hajjali Mustafa, dikun vitin mas vitit 1850, a 1870, ka shkun qabe dhe së këthi mua atje e ka zëndekje. Allahu Ekber. Prej shtupeqit rrugovës, prej shtupeqit vogël. Edhe interesant, Allah, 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 Allah. Dhe zënë i shfarë storje. Vetëm shumë shkurët se na i ki koha, subhanallah. Me i thonë këtëne, vlasëve tonë të rëgovës, qërë shfarë bura i këni pasë, Allah ju ndëroftë. Kur ka vendosë, me shku në qabe, Haji Ali Mustafa, Ali e ka pasë emrin, Mustafa babaj vetë, Haji ja që u konë qabe. I kishë pasë edhe dy vlasën, tre vlasën jënë konë. Kur vendosë me shku në qabe, shë qënë i shfarë njërës të halalit. A dini sa shumë dhenë kim pa, kishë pasë, dhenë. Kritë rrugova thojnë, kërë ardhaj me dhenë prej rrugovës në rafsh, dashi i parë kam rinë pej, e dashi i fundit kam metë atje në shtëpeqë. Qa që shumë dhenë ka pasë, laj, laj, laj. Nashta nuk o bashkë qështu, po ka një herë për më të rëgu sa shumë edhe përdoret hiperbole. Kërë vendosë me shku në qabe i thirë vlazit, i thëtë kemi vendosë me unda pasunin. Ata habitën, këshin pasë shumë razi, shpije madhe. Këtë në atë botë kanë jetu këtë, në shpijat maja, 4 antarë, 5 antarë. Ata habitën që është munda, që është munda, na shumë mirë këna razilak, krejt punë për nashkojnë, mirë punë në barë, shpije madhe. Thotë jo, thotë, na nuk dëna munda me shpija, e me, po dëna me da pasonin, thotë se une kom vendosë me shkun qabe, e une nuk du me shkun qabe pe pasonist për bashtë, po du me shkun qabe pe pasonist e me personale. Masi i ka nda vend, ti ki që ka zhen, ti ki që ka zhen, une du me shkun qabe, se na të bot me shkun qabe, se tash o poshtrajt 0,6450 euro, po vallaj atër zdia 100 lira të ka ndalë. 100 lira sot me i logarit, jo një 40 kusur mi euro për mdoket, 400 euro mdoket të një lirë, nëse zgabaj. Po, atër akon shumë fëtirë, përshka këse 2 vite ose 3 vite ka zgjot ultimi dhe me plët rëzice. I thëtë vazive e kom bo njëtë me shkun qabe, po du me shkun qabe me pasurit temen, jo me pasurine bashkalokët. Edhe një storje për këtë burë të malë, Allah më shërof për këtë burë, musiman të mirë, e këshin pas të martu me një motër, dhe këto tash po e kalzoj, zdi këto është dikush për juve për rrugovës, nëse një për rrugovës, ndi unë i krenar, që atja për shonjë të rrugovës me prejardhja të lërgë, i lem pej me babë, me babgjesh po prejardhjen, po këto po i thëmë për me undi rrugovës i të krenar, edhe mos me leju, asit dasha këqi, me nëzirë, kime në vo, jo në rrugovë ashtë, jo në ashtë, qëfar burat maj. Haji Ali Mustafa e marton një motër, në rekta lagës. Dhe subhanallah, një dimër i fështirë, ortegu i borës bjen, edhe dhondri tëne, jam bytë krejt dhendë. Dhe gjën, Haji Ali Mustafa, që ka i ka ndodhë dhondrit edhe motërës, i merë 200 dhendë,
i merë 200 dhenë mirë lindë, edhe shkon të dhondri, e i thëtë zotit shpisë, dhjerit motrës, 100 dhenë i keni hedije dhuratë prej neve, përshka këtë motrës që ju këna e bijen e keni. 100 dhenë tjera keni me i marë, deri sa të lindin kingja, e tri të kingjat i ndalni, e dhenë të na i këthani. Allahu akbar, Allahu akbar. Qarë bura, ja Allah. A dini 100 dhenë qëfar vlerë kanë posë, në të ko, nëse sot një dele ka vlerën 250 euro, afrësisht po thëmë, atëherë logaritë të kjo ka qenë në 70 herë ma shumë. Se dhenë aty nuk u konë vetëm dhenë, aty u konë mishi, aty u konë tomli, u konë dëmëdhëm bylmetin për gjësi, u konë leshi, u konë kejtë shumë sajnë e tjera. Tha, 100 dhenë i kini dhuratë, Hajjani Mustafa, rektalogës. Nuk jo në këto masala më rejtë, nuk të sajnë e të vërteta, nuk të qërë, dje kanë dollë të. Me thonë, dënë, o rukovas, o lazit tonë. Ma në mërë, hej, adin qëfar historie e keni ju. Subhanallah, Hajjani Mustafa, është një baca Mehmet Mamet Laj që gjallë është, e ka shkru emnin me shkun qabe, ka kalzu mu dhe ishtë të peqit. Tha, kur në hajke ukin në i dhen, tha i ke, o, ka hongër në livat huj haram, ose ke mjebë zëqatin si duhet, për ato në ka ardhë kjo, këtë dënim, Allahu Ekber. Që të hamëm gjemija i kanë shpinë, që të shara, është një shara e drunit të hamëm gjemija, familje kastrati, që e familje. Tha në konë ata burat e mdaj, ata burat e halalit. Ata burrat e vërtet. Pra daj, që ke kjo ma betin adull të ajeti, u edhin fin nasi bil haqji, kur Allahu e porositi Ibrahimin a.s. thiri njerëzit me ardhë në haqj, dhe këtu të një fillu njerëzit me ardhë në haqj, me vizitu qabën, shtëpine Allahu të baraka wa ta'ala, edhe me bo të vaf qabën, e mu uknashe me imar mësimit Ibrahimit a.s. e Ismailit a.s. Ismaili në mes tjerash si pejgamber e Allahot njihet edhe si një pejgamber i sinqert i Allahot i cili i ka përmbush të gjitha premtimet si kur dhëtë Allahot në Kur'an vëdhë kur fil kitabi Ismail kujtoj e Muhammed pejgamberin Allahot Ismailin innehu kane sadiq al wa'di Ismaili ka qenë gjithmon i sinqert dhe i ka përmbush premtimet kër ka dhënë fjallën, e ka përmbush fjallën, wa kana rasulën nëbija, ishte pejgamber i Allahut, Ismaili, alehim sallam. Tani vjen një moment tjetër, një urdhër tjetër për Allahut, që Allah kërkon për Ibrahimit, alesam. A, kjo shumë interesant është. Dyshoj që, ndoshta asë njëni për juve këtë informatë se din. Vjen një urdhër i Allahut, shumë interesant. Mas 40 viteve, kër Ibrahimi dhe Ismaili, i ngritin themelet edhe muret e qabës. Allahu të baraka wa taala i kërkon Ibrahimit alesam në Kuds me ndërtu Mesjid al-Aksan. Keni ditë këto? Mas 40 viteve e ndërton Mesjid al-Aksan në Kudsin ton, në këtë Kudsin ton që ne jemi të trishtuar e të mërzitur prej asaj gjendje të rond të cilën jemi duke e përcjell më shumë se 2 javë. Allahu qoftë në ndime në atyre, ja Rabbel Alamin. E ndërton Ibrahimi a.s. Mesjidul Aksan. Dhe Ibrahimi a.s. afërsisht, ishte, e kishte arrit, e kishte te kalu moshën 80 vjeqare. Dhe këtu ndodhë tani një interesant, një send shumë interesant, dhe erdhen të fundi pëthuise, i kretë rëfimeve të Ibrahimit, në mënyrë duke i kalu shpejt, jo duke ndalë, dhe këtu vjen momenti kur Allahu të barëku atala bën që Sara, gruaja e pare Ibrahimit, të busqesh edhe të befasohet me një surpriz të pazakonshme. Masi Ibrahimi a.s. e ndërtoj gjamin e dytë në tokë. Gjamia e parë në tokë, apo shtëpia e parë ku është adhuru Allahu është qabja. E dyta është Mesjidul Aksaja në Palestinë, Kudsin tonë. A është edhe kutësi jon, edhe është gjamia jon, edhe është kibla e parë e muslimanve. Këtë musliman të më falë, dhe i risa Allah nuk ka, ma dhe dhe pejgamberi al-Islam, a fërsisht dikur 7-18 mujë, o falë në drejtim të Mesjid al-Aqsas, dhe i risa Allah të barë këtë ala, e ka urnu pejgamberin më këthy në drejtim të Mekës, qabës. Atëherë, një natë, apo një ditë, së shmarënësi kjo është nuk ka në i relevancë, i vinë musafir tre bura Ibrahimit a.s. nuk i një. Ibrahimi shpejt kërkon prej familjarve me prej një vich,
me përgadit edhe me inderu në drek ata burra. Mirë folin, bëjnë muhabet, kur vjen koha ushqimit, shpejt servohet, kur Ibrahimi a.s. i shekta, fillojnë me i bo do veprimet dyshimta. Edhe një moment, masi është shtru sofra, viqi, keni parasysh sa është viqi i madh, i thot Ibrahimi a.s. i thot, e la të kulun, a nuk po hani, asë po dëni me hongër, në më thonë, i thot Ibrahimi, kër ju bën këtë pytje, e bën me dyshim, mos keni ardhë me qëllim të keq, si një ke, inderoj, atëre, këta tre bura, i thojnë, la të khaf, inna ursilna ila kaumi lot, këto ajo në ajetet, kër anit që unë po i ledzaj, i thojnë Ibrahimit, mos u frigo, nuk kena na njerës të këshi, po na kena ardhë me një detyre, kena në mision, e kena një mision një detyre, na e na njës me shku me e vizitu popullin e lutit. Luti ishë kusheri i ofërti Ibrahimit a Islam, edhe pejgamberi Allahut. Thot për rrugës, unë alëm të ti, e kena një mysh dhe për ti. Sara ishë mëra pasë aty, e një ke muhabetin, tha, lajmi mirë, myshdja që e kemë për ty, Allah o kome të falë një djallë. Tha dhahikat wajhaha wa kalet ajuzun akim. Prej habis madhe, Sara, kër e ka ndi këto, i ka plas gazi. Ka keshmet madhe. Edhe ka thonë, unë njëm një gru plak, në moshtë shtyme, shterpë, unë nuk lindi. Në vëndë kë ka qenë reagim emocional, s'ka mëndësi kjo punë. Ja, o i letë, e elidu, e në agjuz, thëtë mjerë për mu, unë e me lindë, unë jë me më shume, jë më plakë. O hadha, ba'li, shejha, ajetin për lezaj. Thëtë, po ashtu burje më shumë, i ka kalu moshën të vëtë vjeqare. Inë hadha le shejë, unë agjib, a nuk o kjo më qudit, o në diqka, për unë e qudit shma kjo. Impossible. Unë e pëthëm. Mirë po, me laqët ja këthejnë. E ta gjebine min emrillah. Thot, nuk ka kur gjë mu që ditë me urdhën e Allahut. Kur vjen urdhë e Allahut, fuqia ti, vullneti ti, caktimi ti. Ska për muhabit kur gjë. Rahmetullahi wa barakatuhu aleikum. Allahu po donë me rahmetin e ti, e me bekimet e bebërqetin e ti, me ju prek ju e familje ju, po donë me ju mbulu Allahu. O banor të kësaj shpije, innehu hamidun me gjid, Allah është falendru si ma. Tash Allahu për shprej mirë njohjen, për balë kësaj familje që kanë bësa për 80 vjetë, Allahu i ka spru me, nuk i ka e për vlatë, tash Allahu për donë me i beku, për dhëtë, o familje bekume, mbi ju Allahu për donë me e dirdhë rahmetin dhe bekimet e tia. Po ashtu dhe Ibrahimi alisam ishte që ditë, në regjistronë Kur'ani fjallët e tina, Ibrahimi thëtë, e bëshër të muni, ala en mesën jel kiberu, thëbi me të bëshirun, thëtë keni armë, ma jep një lejnë të mirë, një myshde, një seharic, e mu më ka preke, më kam lurë bleshnia, më kam ujtë bleshnia, thëbi me të bëshirun, bilem tash është interesant që kjo fundi a jetit, thëtë po qëfar siharic, jo kjo qëfar lajmi, mu më kam ujtë bleshnia, mu, si me thonë, si kur thojmë na, e kryma unë, mu, se di mu, po kjo ishte caktimi Allahut, dhe kjo ishte vendimi ti të baraka wa ta'ala, dhe këtu Allahut të baraka wa ta'ala bënd që këtu e lindë Sara, djalin e dytë të Ibrahimit, pejgamberin e radhës, vllau në Ismailit, Ishakun, a.s. Këtu vëzër, po i përmbyllim këto rrethime, këto fragmane nga jeta shumë e pasur e pejgamberit Allahut, Ibrahim a.s. Ibrahim Khalilullahut. Insha Allah ta'ala sot një javë dhe të vazhdojmë edhe me atë pjesën e fundit dhe do të dalim tek Luti a.s. dhe drama e madhe që ka ndodhë me atë popull të mbrapsht që të kanë qenë të degeneruar dhe ai degenerim ka qenë publik dhe ka qenë kolektiv. Allahu na ruajt. Allahu din mësë miri wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain wa Allahu ta'ala alam.